Unë në tani dhe brezinash, është lumë të nëmi për popullin tonë, se ne kemi operuar, në njërë në qojnë edhe heroj, në qojnë edhe të talente, por ne kemi operuar të smurët, në të kushe ajtë vështira, dhe herojt e vërtet janë të smurët, kanë duruar ato instrumenta, kanë duruar ato narkozë, kanë duruar ato ambient, ne vetëm bënim një detyrë, kurse ata e duruan me dhimje dhe me vojtë dhe me humbje. Uroj që ki spital tjetë shpresa e shëndetësis tonë, shpresa e popullit tonë, për një ndim të kualifikuar të tipit europian. Faleminderit.